Në një kohë kur vala e akuzave të Partisë Socialiste ndaj qeverisë është e përqendruar në sektorin e hidrokarbureve, me argumentimin se kompanitë që operojnë në këtë fushë fshehin të ardhurat e tyre për të mos paguar tatimin mbi fitimin. Drejtori ekzekutiv i agjencisë Besian Pesha pohon se kjo agjenci po auditon të gjithë kompanitë e kërkimit në fushën e hidrokarbureve. Ndonse nuk zbuloi asnjë rezultat para prag, drejtori i AKBN-s tha se raporti përfundimtar i këtij kontrolli do t'i dorëzohet Ministrisë së Ekonomisë në kohën e duhur. Marrëveshjet cilat janë lidhur në vitin 2004, pra marrëveshjet hidrokarbure të lidhura në atë kohë nga qeveritë përkatëse, po edhe ligji hidrokarburi lejon kompanitë që deri në momentin që ato barazojnë shpenzimet e tyre me fitimin e realizuar si rrëdhje shitjes së naftës së gjetur, nuk e ndajnë para prodhimin ose nuk e ndajnë pjesën e fitimit të bashkë me shtetin shqiptar. Pikërisht kjo, në këtë pjesë jemi fokusuar edhe në auditimin ton për të parë të gjitha konkluzionet. Nuk mund t'jap dhe nuk më lejohet që t'jap rezultate para prake, mund të t'jap vetëm rezultate përfundimtare. Zoti Pesha paralajmëroi se kontrollet dhe penalitetit e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore do të vijojnë në të tjera subjekte. Deklarata e drejtorit të AKBN-s u bë pas një takimi me kompaninë e naftës Petromas, e cila në mesin e muajit qershor do të fillojë shpimin dhe kërkimin e burimeve të reja naftënxjerrëse pranë qytetit të Beratit dhe Shkodrës. Shuma e investuar mbi zbulimin e dy vendburimeve të reja arrin në shifrën 83 milion dollarë.